David dhe Victoria Beckham në të lashe me liqin, shkak bëhet vajza atyre 11 vjeçare. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Si duket jet skit janë kthyer në një problem edhe për te Shqipërisë dhe fjala është për familjen e Beckham e cila ka shijuar pushimet luksoze në Floridë. Mirë po përveç superjatit 5 milion pondësh, disa foto shqetësuese të vajzës së Victorias dhe David janë shpërndarë me shpejtësi në rrjet. 11-vjeçarja Harper Beckham është fotografuar duke ngarë një jet ski të fuqishme jashtë ishullit të Key Biscayne. Harper ishte në drejtim në motorit të ujit të shoqëruar nga një grua më e madhe se ajo, por gëzimi i saj mundi kushtoi prindërve një qop të majme ose 12 muaj burg. Ligjet të shtetit të Floridas ndalojnë çdo nën moshën 14 vjeç të ngas një jet ski. Dhe në kohën që Harper ishte në drejtimin e jet skis, David dhe Victoria po shijon një banjë dielli në jatën e tyre të quajtur Seven sipas numrit të fanellës që ish ylli i futbollit ka mbajtur në Angli. Pak më vonë, i njëjti jet ski u përmbys me 4 veta në bord. Një linjë shpëtimi duhet të hidhej nga jati për të ndihmuar ata të ktheheshin nga deti, ndërsa David dhe Victoria shikonin të shqetësuar. Kuptohet që Harper nuk ishte në kontroll të mjetit asë kohën. Mbrëm një agjenci lokale për mbrojtjen e ujit e quajtë të çiftin të pamatur për lejimin e vajzës së tyre të vogël të drejtonte një jet ski. Një zëdhënës i Komisionit për ruajtjen e peshkut dhe kafshëve të egra në Florida tha: "Është e pamatur të lejosh me vedje një fëmijë të mitur të ngas një jet ski në një rrugë ujore publike. Është shumë e thjeshtë, ligji e ndalon. Nëse një nga oficerët tan do ta dallonte ato që dukej si një fëmijë i mitur që drejtonte një mjel lëndrues, do të flitej me to, ashtu si prindërit ose kujdestarin e tij, nëse do të ishin afër dhe në dijeni të aktivitetit." Situata ishte shumë e menaxhueshme. David dhe Victoria janë njerëz shumë të përgjegjshëm, tha një burim tjetër pranë çiftit. Muajin e kaluar Harper u pa duke ngarë një tjetër jet ski në Rivierën Franceze, ku ligji e lejon që të rinj të hipin në këtë mjet lëndruese. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.